الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله أتي تشوشين فالندريمت أتي تشوشين لفدريمت ذا فرجريمت تونا نشتريمن ذا زجت شبهم برت برشندت نغا زامر تشوشين فيغمبرين صلى الله عليه وسلم السلم مسلمان شهيس باس روغس أتي ديرين تدين الفوندت Vazhdojmë temën e radhës nga uzimet e sureve të Kur'anit, jemi në surën Nisa, ku autori thotë shkurtimi i namazit në udhtim dhe përmendja e një mënyre nga mënyrat e namazit të frikës. Allahu Azza wa Jalla në këto ajete që fletë për shkurtimin e namazit, si që thashë janë në surën Nisa, nga ajeti 101, dhejta ajeti 103, dhe më hëndë 3 ajete që flasin rrëth kësaj teme. E që në realitet, kjo është një dispozit që ndërlidhet me një vepër madhështore në islame që është namazi. Dhe quhet si namazi i frikës. Namazi i frikës është për qëllim namazi kur ki frikë prej armikut, qoftë kur je i në balafaqim në luftë me të, qoftë edhe kur je para balafaqimit, por që ke frikë për shkak situatës që është në teren. Zoti përmesin e ajeteve i tregon besimtarve një formë për formave të namazit. Dhe tregon e disa ajete tjera, një formë për formët namazit të frikës, dhe tregon e disa ajete tjera forma tjera të namazit të frikës. Gjithashtu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në disa transmetime tjera, në disa hadithe, gjithashtu tregon forma shtejes prej formave të namazit të frikës. Sa që djetarë kanë thonë që namazi i frikës në basë haditheve dhe tajeteve është tetë forma, tetë mënyra që është falët në situatat të caktume. Nisi i merë dhe i menon qëto qështje, dhe më honë qështje në namazit të frikës, mënyrat e ndryshme të falës e këti namazi, e shese një dispozit e tilë në gërthen në vete shumë qështje të rëndësishme. Edhe ajeti që flasim për këtë temë po ashtu përmendin gjëra shumë të rëndësishme. Allahu thotë: "Wa idha darabtum fil ardi falaysa aleikum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru." Nëse esni në tokë, nuk keni gjëna me shkurtu namazin, e keni të lejuar me shkurtu namazin, nëse frikësoheni prej jo besimtarëve. Do vonë është për çdo namazi i frikës. Pastaj fillon edhe e tregon një prej formave të namazit të frikës. Dosho vazni dobija e parë për këtyna jetëve. Është dobija e rëndësisë madhe të namazit. Dhe këta kam përmenë gjithë djetartë. Allahu Azza wa Jalla për mes këtyna jetëve dënë me i tregu besimtarve mënyrë të tërthorazi se rëndësia e namazit është aqe madhe sa që nuk paramenohet me lonë në asë një formë. Edhe momentet e frikës, edhe momentet e luftës, edhe momentet që njeri ju nuk e din apo jeton, aspo jeton, nuk e din ku ka më honë mas një minuti, nuk e din ku ka më honë mas dy minuta, nuk e din qëfar qysh ka me qenë gjendje ati, me gjithat Allahu e përsëri e përësit për namaz. Kjo është një piformave më të mëdhaja për madhështinë e namazit. Madhështia e namazit, vlera e madhe e tij në islam, tregohet në shumë ajete, tregohet në shumë hadithe. Një prej formave është edhe kjo këto. Do të thonë edhe në momente ku njeriu ka nevojë, ndoshta më urujt pak. Ndoshta më vonu pak namazin. Ndoshta më thonë hajtë se i falin, kur qetëson në akşam i fali krejta, që është ndodhur te populli on shumë, shumë për njerëzve i lojnë namazit se kështë të punu së mujta i falin në kësham kazo. A se ka ditë Allahu që robrit janë të angazhume dhe ka mundësi me lojnë namaz kazo? Në ka ditë, zote. Por nuk ka namaz kazo. Ka namaz kazo. Si ku t'i shkon namaz i kazo, ja që të në luft, e kishë meritu me pas namaz kazo, ja hiq. E qysh ka namaz i kazo në për libra, të fukahave, djetarve, që shkarë namazi kaza, pse?
Kur e kalon njëri, djetëta kanë thonë atëherë, ma mirë fale, se sa mos me fale që. Ju që i kanë thonë ata, ti edhe në, ti kom mundësi mos me fale, ta një fale kazok, ta se fëtë kërkush. Këtë fëtë fëtë se jep kërkush, asë gjithë në da për libra kërkun. Që ti, okej, okay, si ti kesh pak punë, ma shtirë, mos me fale, ta një fale kazok. Na, kjo nuk është e mundër. Po nëse kanë kan dohë se ke fale, në ashtë edhe s'ki arsye heq, ata djetar kanë thonë apet sa apet, në ashtë heq s'ki arsye, në ashtë ti ti s'ki me gjithën rrugë dalin, ashtë të Allahu ki me marë denimin e meritum, po me gjithat, apet sa apet, fale namazin në fund që nashta Zotit të hek obligimin. Jo që e është sigur, po ma mirë bile fale, mëse lipa e fale. A më vipën që e ke bo, vipën ashtë e gabim. Vipën nuk ashtë e qëllume, nuk kanë regullë. Të mëhon, nuk është qëllimi se të na është shpërndonë, nuk është qëllimi që si mësë mëshme falë, s'ka probleme fali, ka za, këta se të kërkosh. Po, nëse ndohë dhe kele, onë, ke shku e ke vetë një hoqë, ka honë, fale, pro, ka za, isha Allah, Zotit, apana, shka me bo, shka ki me bo. E paramenone, Allah, së vëgjel, edhe në kohën e luftës, edhe momentet shtira, trona, nuk i arsvetan muslimant me namaz. Po, në kohë tjera, në kohë kur janë mirë, çfarë pozite e ka namazi? S'pon Allah. Po këtë arsye, dietarët kur kanë folë për namazin, rëndësinë e namazit edhe gjatë luftës, e kanë përmend që nëse njeriu, që çon në vazhdim sa rëndësishme është tema. Nëse njeriu është gjatë luftës, është në front luftës. Është në front luftës. Edhe i kalon koha e drejkës. Ka drejt mi bashku në këtë rast. Ka drejt mi bashku për shkak situatës. Mi shkurtu jo, mi bashku ka drejt, për shkak situatës. I kalon koha drejkës. Edhe hin koha i këndis. Edhe friksohet që i po kalon edhe koha i këndis. A i menon që nështë ta koko me falë pak ma vonë, nuk mundet me falë ma vonë, ashtë në front, ashtë në balafacem, s'ka mundësi me dalë pe i vijës frontit, që ban? E falë qashtu qyshashtë. Qyshash, qyshtu, të lujt, në tonën, këtë tonën, tu, gjujt e tu, ase, Allahu akbe, alhamdulillah, rabbil alamin, rahman, rahim, malik, yawm iddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bjen ruku, subhana rabbil azim, nëse s'u bjen hiç veç binat, subhana rabbil azim, qyshtu. La ilaha illallah. Amo nuk ka mësi dy namaze me ikë edhe në kohë luftës. Nuk ka mësi. Mo në edhe në kësi situate, Allahu azze vë gjell e lejan për muslimanin me falë në formë ndryshe namazin, mirë po nuk e lejan me lonë në krejt me dhonë hajtë se këtë lirona e fali se kam arsye se jam luftë. Për këtë arsye, djetarë ku kam folë për personat që shë falë në borë, për personat që shë mu falë nëse janë me nëjë vendë, më honë, të armiko dhe janë zhveshtë, janë kështu forma ndryshme, kanë kalëzu që shë me falë namazin, a më kërë s'ka thonë që, për deri sa e ki menjë në kokë, kërë s'ka thonë që banë me lonë për ma vonë. Ja, maksimum që mund të shmelon dy namazë me bo bashkë kur ka nevoj, ose kur jenë ngushtë. Ma shumë që që ka që s'ka, nëse fillon me hupe dhe koha e dytë, dhe mund desh në drekë dhe i këndi, në desh në akshama dhe njëci, atëherë mund nuk ka opcion me lonë, falë është qëfar dhe gjendje që je. Për deri sa e ki logikën e shnosh, menin e ki në kokë, falë është me qëfar dhe gjendje që je. Qofsh edhe i papastër, qofsh edhe qysh dhe qoftë. Edhe kjo është një vërejtje që është mirë ju me diskutu me prindrit e ju, me farefisin e ju, me njerëz që i njihni, është mirë me diskutu, e kum vërejt shpesh të na, të popullin jon, plesh që falen të një jetën, nëse janë të smut, thonë së pëmi më falë, se jam i papastër. Ta kum një shumë. Isha falë, për së pëmi më falë, se jam i papastër. Këti një du të mi a spjegu, nështë se ka një, nështë nuk e ka dëgju, qëfar do gjende që jashtë, si ta kenë logikën e shnosht, do të më falë. Edhe nëse s'mon të më pasru. Edhe nëse ashtë i papasën në trupin e ti. Namazin nuk lihet. Nasë një situatë. Përveç që kalzova. Përveç nëse vënohët dhe më thonë, bohën bashkë dy namazë, ose momentin kër njeri nuk është mirë me menë, dhe më thonë, i ka hubë menja, atër normalisht se ka obligim. E dobija e parë pra është rëndësia e namazit, ma djezë bashku me këtë rëndësia e namazit me gjematë. A nuk është arsyeshme në luft, më falë si se një vetë. Pse më falë bashkë? Që kjo formë që e kalzonë Allahu që të në qëta jetë, i deli imami, e falë, një pjesë gjematit falë, një pjesë gjematit rujnë.
Kur ta kryin këtë një rekat, kur ta kryin, shkojnë këta, te veni ku kanë meruit, vinë këtë tjetër dhe falin rekatin tjetër me imamin. Me gjemot. Këta e kryin, vinë këtë tjetër apet, që i në kënë të partë dhe japin selam me imamin, i falin dy rekate. Për asyri se kjo rast ashtë, kur je edhe në luft edhe udhëtar. Se këto kanë qenë edhe udhëtar. Dhe mund i kanë falin vetëm dy rekate, po dy rekate me gjemot. Andaj Ibn Sa'di rahimahullah, kur e përmen këtë ajet, thot është një prej ajeteve më të forta që flasin për obligueshmërinë e namazit me xhamat. Që tregon se namazi me xhamat është obligim, që është mendimi i shumicës dietarëve. Andaj nëse e ki xhamin afër edhe mundesh me një zonë nëse thirrët e zonë, në kushte normale, e ki obligim mjë përgjigjen muezinit edhe me shku me falë namazin me xhamat. Qysh Allahu Azza wa Jalla ka përmend edhe në këtë rast që është rast shumë specifik në rastin në momentin e luftës. Dobija e dytë, dashur vllazni, lehtësia e fesë tonë. Feja jonë është e lehtë. Ka thonë pejgamberi sa inna din e yusr. Feja është lehtësi. Inna din e yusr. Nuk ka thonë feja është e lehtë. Përkthem hadithet, se shumë përkthejnë hadithin feja është e lehtë. Nuk ashtu përkthimi hadithit. Feja është lehtësi. Çfarë do të thonë? Do me thonë sikur që pejgamberi sa, po do me thonë që nëse don me definu fenë, një prej definimeve të saj është se feja është lehtësi. Islam lehtësi, çfarë bën? Islam lehtësi. Por këtë arsye ka ardhur në formën emrore, nuk ka në formën e fjalisë, po ka në formën e emrit, lehtësi. Shiqone, në momente të caktuara Allahu Azza wa Jall ban tolerime. Edhe namazin që kena me falë normal, du të me falë me përkushtim, du të me falë me rekatet që janë, du të me falë sejze që shbohën, ruku që shbohën, Allah Azza wa Jall ka bo lehtësinë në namazin e luftës. Forma ndryshme që i përmenë, ka rase, ka namaz luftës që i falët edhe ullën, nëse ka mënësi më friksu nëse qohët, dhe më nëse jemi në kamë dhe kena mënësi më friksu pe i surmeve, ka dhe më falë edhe ullën, ketë namazin komplet. Allah Azza wa Jall ka bo në çdo dispozitë të ti, ka bo përjashtime dhe ka bo lehtësi. Allah thot, ma gjale aleikum fi dini min haraq. Zotin nuk ja fa ngushtu çështjet e fesë. Momentin që ka ngushtim, zgjerohet. Edhe kjo është regull e fekut. Kulle ma dhaqa al emru tesa. Sa që ka ngushtim, zgjerohet. Qysh, sa që ka ngushtim, për me praktiku një regull fetare, ka një rrugdale që ta jep një zgjenim, ta jep një lehtësim, ta jep një mundësi për me bëma ndryshe. Dhe kjo është për bukurisë të fesë. Nuk ka qenë shëriati i til të popojt më hershëm. As të pegambert më hershëm. Ska qenë shëriati i til, ska pas për jashtime. U kënë qashto dhe u kanë dishme pranu, me praktiku, se ke praktiku, ska pas opcion tjetër. Në islam jo, në islam e ki, për çdo çështje e ki shumë opcione, ki shumë mënyra për me praktiku, ki shumë mënyra për me largu prej të këshijave, prej haram, ki shumë mënyra që për me shpëtu vetën banë edhe me hi dikun që në realitet është ndalume. Për shambull, më konë dikun që je pa ushqim, ose je pa pije, pa uj, edhe je afër vdekjes. Nëse friksohesh për vetën tonë dhe që i ka mundësi des për qësajna, ti jo veç që lejohet me pi alkoholin, jo veç që lejohet me pi, po e ki obligim me pi. Jo veç që lejohet me hongër mishin e thijut, po e ki obligim me hongër. Pse se s'lejohet me myt vetën kur ki mundësi me pështu? S'lejohet me lejohet vetën me vdek kur ki mundësi me pështu? Tash si kur gja me pi, heq, vetëm alkohol, edhe s'ki kur gja me hongër, vetëm mishin thijut, lejohet, ashtë obligim kësi raste me hongër, pe mishin thijut edhe me pipi alkoholit. Dhe kjo është lehtësimi i fesë. Edhe shumë lehtësime tjera që Allah Azza wa Jalla ka bënë fe e që llogaritën prej bukurive të fesë islame. Nga bukuritë e fesë islame është lehtësime që Allahu i ka bërë në të. E pamendoni namazin që na falëm, që edhe në kohën e luftës namazi çfarë rëndësie ka. Është shtylla e fesë, është çështja më e rëndësishme pas shahadetit. Allahu Azza wa Jalla bën përjashtime dhe bën lehtësime momentin që robi smut më fal. Për këtë arsye edhe kur është i smut robi, nëse smut më fal në kohë, ka ditë më fal ul. Nëse smut më fal ul, ka ditë më fal rat.
Nëse mund të fol rat, nëse as rat nuk ka kapacitet me lëviz, ja ban ka thon pejgamberi sa vetëm me shaj, me sy. Vetëm me sy ja ban me shaj, edhe mjafton. Gjitha këto janë lehtësime që Zoti i ka bërë për adhurimet që na i bëjmë. Andaj edhe në këtë rast Allahu Azhajal përmes së dispozitave e tregon lehtësimin, rrugdaljen, opsione që ja ka dhënë umetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe dispozitat e Zotit nuk janë ngurta. Nuk janë statike të palëveshme, që vetë rrin çështo dhe nuk lëvizin. Jo, ato janë, domthonë, që lëvizin, që i përshtaten situatave të njerëzve, por dikan me një situatë caktuar me Zotin ban tolerant, por dikan tjetër e bën intolerant tjetër e kështu me radhë. Çështja e tretë, dashur vllazni, Allahu Azhajal pasi që i tregon muslimanëve çysh me fal namazin e frikës, thot wa khudhu hidhrakum. Dhe shtone kujdesin. Pasi se jeni në luftë, edhe jeni të fal namazin e frikës, armikun e keni përpara, shtone kujdesin. Dietar kur e kanë përmend kur kanë ardhur tek ky ajet çto shtone kujdesin, e kanë zer një dobi të rëndësishme që unë po ta çaj mendoj me juve. Kanë thënë Islami në mënyrë të vazhdueshme i nxit muslimanët me i pas parasysh shkaqet. Shkaqet. Islami nuk është feje budallëve. As nuk është feje e njerëzve që s'kan lidhje me këtë dynjë, nuk ka ç'ashtu. Dikush mendon që më kon muslimani për pek do të mohon të s'ki lidhje me këtë dynjë, nuk ka ç'ashtu. Islami Allahu nxit për marrjen e shkaqeve. Mirë po, ajo që ka është ndaluar në islam është mbështetja në shkaqe. Në mbështetjen absolute e kena të Allahu. Mirë po, marrën e shkaqeve, përgaditjen e terenit, përgaditjen e vetë vetës, me dije, me çdo gjë tjetër, kjo është obligim. Allahu ka mujtë mi thonë muslimanve qëre, unë ja këmë bo obligim juve namazin, që në ju falë, në ju rakon me shëgjetas, ju rakon juve, mështë jam një jeni namaz. Kua problemi? Amë jo, Allahu s'ka thonë ashtu. Jo vetëm këtë rast, po edhe në shumë raste tjera. Allahu i nxit muslimanët, edhe pejgamberi i nxit muslimanët që me qenë të kujdesshëm, me qenë vigjilant. Për arsye se do të me qenë të përgatitur për çdo situatë që vjen në këtë dynjë. E jo me thonë unë, masi jam në hak, sa shtu mani, shka dole të mdojnë, që të mdojnë, se s'ndodhë kogja për vese, që aja që ka shkrua Allahu. Këto fjallë thonë, masit mirën, shkaqet. Masi ti krysh punët e tua. Masi ti bajsh sebebet e tua, tani thu po. Unë më shumë se njeri, si njeri, më shumë se çka s'kam mundsi. Dej çto, më shumë s'moj. Çka ndodhen, ndodhen, Allahu e din çka ndodh. E kjo mbështeten Allahun masi ti krysh sebebet. Po këtë arsye ku ka ardhur ai personi në xhami që ka hitë pejgamberi sa, ka ardhur me deve. Pejgamberi sa ka thonë ku e lë devën? Po te lash, mbështeten Allahun e lash. Unaj me mendimin që unë e kumlonën, nëse dënë Allahu e ru, nëse dënë Allahu hup. Që këj mentalitet kanë herë, ndodhë që keq kuptohet e muslimat, pej njerëzve. Hajde se, Allahis, edhe i lojnë punë gjak, ja, kjo është në kanë rejtë. Pejgamberi sa me ka honin, e atilha thumë të vëkëllë Allah. Ledhen herë devën, tani mbështetje Allahit. Qërën her punën tonë dhe në venë qështë dohet me që, kryën her punën tonë dhe në venë qështë dohet me kry, tani më bështet jo Allahit. Pa e kry punën tonë dhe, nuk, mësjali që është në Allahot, se ti se ke bu punën tonë dhe, Allahot lypë ty me bu punën tonë dhe. Për këtë asyje, kush e merë edhe mediton rasin e Musës, a.s. e kupton këtë mësim të manë në Koran, që dhe ta përmenë mi inshallah kur t'i vinë koha. Allah shaj ka thonë Musës për me qatë detin. A i ka thonë Allah unë Musës gjujën nuj se unë të aqeli ujin. Jo, shaj ka thonë? Shaj me shkop. E shka i ban shkop i ditit? Kur gjatë son i ban? Sen son i ban? As logikisht, as praktikisht. Po Allahu ka desht mi thonë Musës që ti duhesh me bo diçka, tani vjen dima jame. Ti duhesh mi mshu me shkop, tani vjen shkop i Allahit. Tani vjen dima e Zotit. Se praktikisht, ndesh më shoj me shkop, ndesh gjuju me kry njëjtë është. Gjuju me kry edhe hajtë se edhe pse s'di me notu ti kime ditë. Shkon kështu. Nëse s'di me notu, s'ba mu gjujt me kry.
Njerëzit gjuhën me kry në për situata ndryshme tjetër, mendojnë që dinë në tu, a mos dinë në tu. Ose thonë, hajtë se s'ka problem, se dalë dyqysh, nuk delë. Leje që fundosësh vetë, po bo shkak i keq, shembull i keq që njerëzit me menu keq për islamin. Ja, ti dush mi mshu me shkap nere, tani Zoti, Zoti i regulon qështet. Mire, musliman tash, a i kanë marë sebebet e dënjas, ndorë që mi pas punë të mirë, shupi muslimanëve tash jo. Me po historia jo nuk ashtë 100 vjetë dhe 200 vjetë vlasni. Se shpesh ndohë të musliman tash një parloj pesimizmi. A, ku kanë vjetë musliman? Po ti, a i të këshu islamin veç sa për të shafë sytë të toa? Të dush me këshu islamin që 1400 vjetë dhe se dënë me këshu taman. 1000 vjetë musliman të kanë posë shumisën e globit në dheqe, 1000 vjetë. E që 2-300 vjetë ashtë e vërtet, që 2-300 vjetë kanë fillu musliman më këthy të masë, për asy se i kanë lonë urdat e Zotit, e kanë lonë urdën e mësimet e pejgamberit sallam, edhe kanë fillu ju në marë me gjëra që në realitet janë ndalume, dhe Allah i ka pështru. E tash ashtë e vërtet, kur t'i këshësh musliman, kanë metë shumë për të në të para, mbrapa, pse, se nuk i kanë marë shto shkacit që Zotit i ka vendosë këtë dynjo. I kanë lonë, hajtë se bohët dyqysh, edhe kanë metë pas taj kështu kësë situatë. Por në dyqe pak më herët musliman dy mund zëtrit e kësaj dynjoje. Ju kënë zëtrit edhe në kënë në kalorësit edhe në kënë në dhejtësit e kësaj dynjoje. Allahu e kanë qunë vea në urdhën e Zotit, Zotit ja kalon edhe dynjon edhe inshallah edhe ahiret. Andaj dosho lazni, kjo është për temave të rëndësishme që na si musliman duhet me kry punën. Çdo punë që e ki, çatë punë që e ki me kryti, duhet me kry punën tënde. Masi ta krysh punën tënde, leja këtë punë tani Allahit. Kryje tani, tani mu leje, tani mu më sumirë se Zoti, atë që e vendosë Zoti për ty, ajo është në domin tënde. Edhe kur s'ka mësi më konën, në domin tënde. Dhe nëse në sytë e tu, do ku dom, realiteta e ka me qenë e do bësh me shumë, dhe këtë do të kuptosh ma vonë. Dobia e katë dhe e fundit në lidhe me këto ajete, Allahu Azza wa Jall, pasi që e përmer namazën e frikës, thot, fe i dha qadajtu mu salata, fedhkurullaha, o i dha qadajtu mu salata, fedhkurullaha, këthiran, që dishka është ajeti, nëse, kur ta kryni namazën, atëherë përkujtojeni, bani dhekër Allahut shumë. Edhe kjo tema është vazhdimi, temë shumë e rëndësishme për jetën e muslimanëve, ndesh më herët, ndesh këtë kohë, po sidomos këtë kohë. Namazin e frikës, në momentet e rona, Allahu Azza wa Jall e përsërit musliman, e porosit muslimanin që me përkujtu Zotin, me bëhë dhikr shumë. Thot Ibn Sa'd rahimahullah, thot Allahu Azza wa Jall e lidh dhikrin këtë rast mas namazit, për asyje se namazin e frikës e ka bo me një formë pak mas speciale, për shkak frikës, për shkak luftës. Dhe sikur që, robis ka mujt me përkujtu, me bo dhikër Allahun, tamam që shdojt gjatë namazit. E Allahu e përkujton që me njëherë mas namazit me bo dhikër ma shumë se nuk mënët zemra e ti me qëndru, tamam që shdojt nëse zban dhikër shumë. Dhe thot Ibn Sa'd po ashtu, thot, sikur se Allahu po do me thonë që momentin e frikës së zemrës, qetësia vjen vetëm përmes dhikrit. Këtë syë dhikri e shton fuqin, dhikri e shton e sjell qetësin, istikfari, dhikri, përmendja Allahut, fjala la haula wala quwata illa billah, fjala la ilaha illa Allah, fjala subhanallahu walhamdulillahi wala ilaha illa Allah, dhikrat ndryshëm që e bën muslimani, ja shton fuqin, ja e pëqetësinë e zemrës dhe ja largon frikën dhe shtresin dhe probleme. Dhe kjo është një për argumenteve. Kjo është një për argumenteve. Ko argumentet shumë ta që dhikri ndikon të robi për me largu frikën për zemrës ti, me largu shqetësimin e kështu me rovë. Po një për argumenteve është që kjo ajetë. Pse se namazin e frikës, aludon që aty ko frikë. Allah Azza wa Jall e përsëri e përsërit robin që me njëherë mas namazit me përmen Allahun shumë. Me përmen Allahun shumë. Edhe në ajete tjera, kur përmen Allahun luftën, thot përmen në Allahun shumë. Gjatë luftës, ka hun djetarë kjo aludon që momente që zemra fillon me u turbulu, fillon me leviz për i frikës,
qetësia më e madhe për zemrën është dhikri Allahut. Për kujtimi Zotit. Andaj dashur vllazni, nëse dhikri ndikon në largimin e frikës reale, nëse dhikri monument që ta mirë, nëse dhikri ndikon në largimin e frikës reale, që është frika e armikut që ka mundësi me të sulmu, edhe ti e fiton që qetësi, atëherë çysh ka mundësi me ndiku dhikrin largimin e frikës e imagjinueshme? Stresi është frikë e imagjinueshme, nuk është reale. Se ti tutesh për diçkaje që ka mundësi me ndodhë, ta më mëja që ka me ndodhë, realiteta e nështë i sashtë hiqë, ta që nuk eksiston hiqë. Shumë njerëz kohën e sotit stresi i vjen për tutës për varfëris, para më nëni. Se di unë si ta lukit punë tani, s'dia mund gjej punë tani, nuk e di që i kam punë rrët, edhe fillon mi u bo pjesë e pandashme, psiqike. Edhe nuk mund me gjithë qëtësi, kusë në realiteta jashtu punu. Pse kjo është frike imaginushme, i do këtë ati që i ka mundësi me ndodhë diçka. E dhikri të runë pej frikës reale, dhe ta largon frikën e imaginushme. Ta largon shtresin, ta largon shqetsimin, ta largon brengën. Këta si i pegamësën ka bëdhë dhikër shumë. Ka bëdhë dhikër shumë. Momentin që ka nejtë, nuk ka bisedu, ka bëdhë dhikër. Na si na mundësi me bëdhë dhikër, si kur pegamberi s.a.s. Mirë po është mirë me i përngjasu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe më mundu me bëhë dhikr sa më shumë. E sidomos kur çtohen fitnet, kur çtohen problemet mesin e muslimanëve, kur çtohen sprovat, kur çtohen gjinohet, kur çtohen këqijat mesin e njerëzve, dhikri është ilaç. Këtë si Ibn Taymi rahimahullah shpesh e thot atë fjalën, thot dhikri për zemrën është sikur uji për peshkin. Peshku thot pa ujë, nuk mund me jetu dhe qashtu zemra e gjallë, nuk ka mundësi me qenë e gjallë, nëse se përmenë Allahun shumë. Për këta syve, pejgamberi më thot në hadith, methelu ledhi jedhkurullah, o ledhi la jedhkurullah, ke methelil hajji o lmejit. Allahu Akbar. Thot aji që e përmenë Allahun, dhe aji që nuk e përmenë Allahun, është shembulli ati që përmenë Allahun, me ata që nuk e përmenë Allahun, është sikur shembulli gjallë dhe dhikur. Pse, kanë thonë djetarë për asyjë se qështë e thashë më herët, përmendja Allahot e ngjallë zemrën. Kusaj që në ke përmendë Allahot dhe është lakë përmendës e Zotit, zemrën ati fillon me i vdikë. E normalisht, nësë i musliman, pe i dhekret matë madhë që e bojmë dhe përkujtojmë Allahot dhe përmendëmi Allahot, është namazit, s'ko dyshem. Por, është mirë që mu munduat dhe jashtë namazit me vazhdu, me ngjallë zemrën tonë, me përmendjit Allahot. Andaj, dashur vllazni, përmbylli këtë dërës këtë këshil me këtë pjesën e fundit. Allah Azzawajal i përsërit musliman që në momentit e frikës, rrezikut me përmenë Allahun shumë. Dhe na kena nevoj që në çdo situatë me përmenë Allahun shumë. Andaj ta marrim që të mësim, pej qësaj pjesës të fundit të jetit, dhe ta jetojmë, ta qetësojmë, ta rahatojmë zemrën tonë duke e përmenë Allahun, ka të sillmi aq më shumë që kemi mundësi. Allahu na bëf për atyre që e përmendin Allahun shumë. Dhe që na lidh zemrat me përmendjen e Tij. Dhe na ngroh dhe na qetëson këto zemra me lidhjen e fortë për të. Elhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyyina Muhammad.